¿Dónde tienes nuestra clase? Ya está con London Ethical Perfecto ya. The mapper sold. Silent the parachute is in the PowerPoint. Resultado de Tonsoni de Fialet Kucha. No sé qué mini slide o til. Por tu escuadro tú clicóim. Le filóim escuadro título. No sé slide en el que mi tondar no GPS. No te que pies duam tu vam ni material. Che que mi no ni skedar theater. Mas si que mi por zedur. Klikojmë komandën copy dhe duke u kthyer te slide-i ynë, japim komandën paste. Fjala që dëshëm të na dalin në pjesën e caktuar. Në qoftë se kemi shkruar një paragraf të tillë dhe duam të ndajmë pjesët, pozicionojmë përpara dhe japim enter. Në qoftë se kemi një blank presentation dhe duam të vëmë një foto, një gjithmonë me menun insert dhe zgjedhim për shembull picture. Tek pictures do të na dalin zgjedhim sample pictures. Zgjedhim njërin nga modelet që ka këtu dhe i japim insert. Piktura që dëshëm do të na dalë e vendosur në slide-in ton. Shohim tani slideshow. Në slideshow kemi from beginning, do na dalin slidet nga gjithë slidet që mund kemi në paraqitje. From current slide do na dalin nga slide ku kemi kursorin dhe custom slideshow e zgjedhim vet. Japim për shembull from current slide. Do na dali paraqitja e slideve nga slide ku ishim. Do na paraqiten slidet më radh. Mbas kohës. Në paraqitja nga slajdi ku ishim.